Dosja voluminoze e SPAK-u përfshihen bisedat e aplikacionet Sky nxori në palë lidhje të punonjësve të policisë me krimin organizuar, në arrest në ndyshimet se ju ofronte informacione elementëve kriminal, ka përfunduar Oltjon Bistri, i cili ka mbajtur postin e drejtuesit të forcës operacionale, një prej njësive më të rëndësishme të policisë. Nga hetimet e kryera dhe provat administruara nga hetimi i drejtanishëm i SPAK, është evidentuar se që nga viti 2015 në vijim, Oltjon Bistri dhe familjar të afërm të tij kanë kryer disa transakcione të dyshimta në lidhje me shitjen dhe blerjen e pasurive të paluajtshme në një vlerë totale rreth 1 milion euro. Në këto kushte nga prokuroria e posaçme është vendosur sekuestrimi për pasuritë e Oltjon Bistrit, që përfshin 3 apartamente me vlerë rreth 450.000 euro dhe 2 dyqane në Tiranë me vlerë totale 530.000 euro. Në dosjen e SPAK për Oltjon Bistrin, del në pa dhe konspirimi që zyrtari i lartë i policisë së shtetit ju bën operacioneve për të përfituar nga lidhjet me persona që ushtrojnë aktivitet në kundërshtim me ligjin, në rasin konkret me biznesmenin Pollum Gjoka, i cili gjithashtu ndodhet pas hekurave. Ish drejtori i forcës operacionale në polici, Oltjon Bistri, u arrestua në kuadër të operacionit të koduar Metamorfoza Kura në Pranga, edhe drejtuesi i prokurorisë Kuksit, Gjevajer Lita, biznesmeni Pollum Gjoka, ish punonjës policie dhe emra të njohur të botës së krimit. Arrestimet u kryen pas hetimit të disa vrasjeve dhe tentativa zhvrasje, ku dyshohet të jeti përfshirë edhe Ervis Martinaj, një eksponent i krimit organizuar, i cili rezulton prej kohësh i zhdukur.